ndërko që një ekip prej 53 personash nga Shqipria unis për në Turqi për të përgjigjur thirjes për ndim pas tërmetit shkatrues në kufirin me Sirin që shkaktoj mira viktima dhe të plagosur. është kjo ekipi shqiptar pra që është nisur për të ardhur në ndim Turqis në këto momente të vështira dhe dramatike, duhet të thënë, ku deri tani numri i viktimave i ka kaluar 5.000 dhe pritë të rritët nga minutin në minut, ndërkohë që uh, personat pa jetë gjënden në rënojat e mira, objekteve të shkatruara, fshatrat të tëra nuk dihet se që farë ndodhë me fatin e banorve të tyre, pasi nuk ka asë një komunikim, ndërkohë që infrastruktura rrugore është thjesht e shkatëruar, është e pamundur futja e makinerimeve dhe automjeteve për të ardhur në ndihmë banorëve në mjaft zonë, janë rreth 10 qytete të Turqisë të prekura nga tërmeti shkatrimtar i mëngjesit të së hënës, ku ishte dhe goditja e parë me magnitud 7.8 të shkallës rihter për të vjuar më pas me Uh, shumë pas goditje, uh, dy më të fortat kanë qënë mbi 7, 7.5 uh, dhe 7.4, po kështu 6, 5, kanë qënë, uh, edhe ato kanë qënë dramatike që kanë shkaktuar edhe uh, viktimat të shumë dhe uh, shkatrimet të objekteve. Janë pamjet të drejt për drejta uh, nga jo qëfar kam betur nga tërmeti i rënë gjatë ditës të djeshme, dhe pos lëkundjet, si që shikoni, janë objekte të tëra të shkatruara dhe të dëmtuara në mënyrë të pariparueshme,